Kryebashkiaku i Korçës Sotiraq Filo ka inspektuar punimet për ndërtimin e terreneve të reja sportive në zonën afërsitë të stadiumit Skënderbeu. Ai është njohur me ecurinë e projektit, ndërsa është shprehur se ndërtimi i zonës sportive është edhe një premtim i bërë ndaj qytetarëve të Korçës, çka është duke u bërë realitet. Jemi duke inspektuar punimet në zonën sportive të qytetit të Korçës. Janë punime që kanë filluar prej disa muajsh dhe synojnë të bëjnë realitet atë premtim që jo kemi bërë qytetarëve të Korçës për ndërtimin e zonës sportive. Kjo zonë ka qenë parashikuar si zonë sportive në planet rregulluese të qytetit të Korçës, po gjendja në teren ka qenë ajo e një moçali, ndërkohë që me një financim prej 370 milion lekë të reja, kanë filluar intensivisht punimet për kthimin në realitet të një hapësire sportive të qytetit të Korçës. Në përfundim të këtij projekti, e gjithë kjo hapësirë do të jetë një hapësirë sistemuar, një vlerë e shtuar e qytetit të Korçës dhe një hapësirë sportive në funksion jo vetëm të ekipeve, zinxhir të sporteve të ndryshme të qytetit tonë, po dhe në funksion të gjithë të rinjve, të cilët duan të merren me aktivitete sportive. Në një sipërfaqe prej 20.000 metra shkatror është duke u punuar me intensitet për të ndërtuar një pistë vrapimi me gjatësi 400 metra, fushën e lojrave me dorë, një fushë tenisi, një fushë basketbolli dhe volejbolli, si dhe një fushë futbolli, rreth 200 vende parkimi, ndërsa pjesë e projektit janë edhe trotuaret dhe rrugët e ndërmjetme, mbjellja e pemëve dhe gjelbërimi në të gjithë zonën. Gjithashtu do të ndërtohen edhe dy godina, njëra për klubin e tenisit dhe tjetra do të përfshi dhomat e veshjeve. Është një projekt i cili së bashku me projektin tjetër atë të qendrës multifunksionale të fëmijëve do ta transformojë në krejtësisht këtë pjesë qytetit të Korçës duke e shndruar në një hapësirë europiane. Megjithëse afati për përfundimin e investimit është fundi tetorit, synohet që pjesa më e madhe e punimeve të përfundojë në fillim të verës.